Kryetar Shqiptar i Parlamentit. Barazi gjuhësore. Barazi institucionale, ekonomike. Heqja e taksës radiodifuzive. Fqinësi të mirë. Universitet Shqiptar në Shkup. Mbyllja e Jugokromit. Parlamenti flet Shqip. Qeveria flet Shqip. Gjykata flet Shqip. Prokuroria flet Shqip. Organet e pushtetit shtetëror flasin Shqip. Koridori 8, realitet. Zonat e lira ekonomike. Buxhet proporcional.